Meta dekreton ligjin për statusin e gjyqtarve prokurorve, dy vite pritje për ndryshimet. Kreu i shtetit i lirë ka dekretuar ligjin për statusin e gjyqtarit dhe prokurorit nisëm që është pjesë e paketës e reformës në drejtësi. Në mesajin e ti, kreu i shtetit e këson se ka pritur dy vite që të bëheshë ndryshimet për kace në këtë ligj, pasi një pjesë e konsiderueshme e ti u shfuqizua nga gjukata kushtetuese. Realizimi i shtetas vete ndryshimeve në këtë ligj janë argumentuar nga kuvendi si të nevojshme në plotësim të vakumit të kryuar për shkak të vendimit Kombëtarit 34 në datë 10 korik 2017 të gjukatës kushtetuese që ka shfuqizuar të papajtueshme me kushtetutën disa dispozitat të këti ligjit dhe që kishin të bënin me papajtueshmerin ambientale, veprimtarit të jashme, vlerësimin, kategorizimin e disa preshkeljeve disiplinore, masa disiplinore plotësuese, aksesin në dokumentacionin gjatë procesi disiplinor dhe pezullimin nga detyra. Veprimtarit këto të lidhra me funksionin apo procesin disiplinor që zhvillohet ndaj gjyqtarve dhe prokurorve Republikën e Shqipërisë. Përpos këtyre plotësimeve ligjore, Presidenti i Republikës konstatoi se ligjvënësi me ligjin numër 48 ka realizuar gjithashtu më shumë se 14 ndërhyrje të tjera në ligjin numër 96 me qëllim riparimin, përmarsimin, qartësimin dhe harmonizimin e dispozitave të këtij ligji në tërësinë e tij. Presidenti i Republikës nxit dhe inkurajon Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë të Prokurorisë, apo organet e tjera sistemi të sistemit të drejtësisë, që sipas perceptimit të ligjit për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën në Shqipërisë tashmë të ndryshuar të bëjnë çmos që i gjithë sistemi gjyqësor dhe ai prokuroris të funksionojnë në mënyrën e duhur. Pas plotësimit dhe përmirësimit të ligjit tashmë është detyrë dhe, dhe përgjegjësi e organeve respektive të zbatojnë me rigorizitet jo vetëm ligjin, por gjithë kuadrin kushtetues dhe ligjor të paketës në reformën e sistemit të drejtësisë për të bërë të mundur që jo vendi ynë të ketë gjyqtar dhe prokuror të ndershëm dhe të përgjegjshëm. Të afë profesionalistë të cilët duhet të pranojnë, emërojnë dhe të zhvillojnë karrierën e tyre brenda sistemit të, sistemi të drejtësisë, bazuar mbi një sistem vlerësimi dhe promovimi që bazohet në merit, profesion profesionalizëm dhe përgjegjshmëri. Organet respektive nuk duhet të tolerojnë asnjë sjellje apo fenomen negativ brenda sistemit të drejtësisë dhe duhet të marrin sa më shpejt të gjitha masat e nevojshme që sistemi gjyqësor të jetë funksional dhe në shërbim të qytetarëve. Çdo veprim i magjistratit që cënon figurën e qytetarit dhe prokurorit në sistemin e drejtësisë shqiptare duhet të verifikohet, të hetohet dhe gjykohet në përputhje me standardet kushtetuese dhe sipas kërkesave rigoroze të ligjit. Ky ligj krijon mundësi qytetarëve që të dërgojnë në kuvend propozime të ligjeve për miratim. Ky ligj ka për qëllim të e procedurën e detajuar mbi ndërmarrjen e nismave legjislative nëse popullore me 20.000 shtetas me të drejt vote, duke filluar nga momenti i regjistrimit të nismës deri në paraqitjen e tyre në Kuvendin e Shqipërisë për shqyrtim dhe miratim.